Unë nuk merrem, por le të merren specialistët me një humbje. Trajneri Lirdaja është trajneri më i mirë shqiptar në histori. Në kohën kur futbolli i Kosovës po shënon ngritje për shkak të sukseseve të Ballkanit në Ligën e Konferencës, debati tek ne është vendosur në një temë tjetër. Pikërisht trajneri që po e drejton Ballkanin drejt këtyre sukseseve është në qendër të vëmendjes pas kritikave nga opinionistët në futbollin e Kosovës. Për trajnerin Ilirdaja, në një farë mënyrë po flasin sukseset në fush. Ai po e drejton me mjaft sukses ekipin e Ballkanit drejt kualifikimit në fazën e grupeve të Ligës së Konferencës për herë të dytë me radhë dhe tani është vetëm 90 minuta larg këtij synimi. Daja u kritikua për humbjen e Ballkanit në raundin e parë të Ligës së Kampionëve, ani se ndeshjen e parë kundër Ludogorets se fitoi në Prishtinë me rezultat 2-0, por që një më vonë ata u mposhtën në një humbje shokuese ndoshta të papritur 4-0 nga ekipi bullgar. Pavarësisht kësaj, Ballkani u rikthye duke triumfuar në disa ndeshje dhe tani më është në fazën e play-offit në Ligën e Konferencës. Deklarata që dha trajneri shqiptar Ilirdaja pas ndeshjes kundër Bateboristov pa kohë më parë në Prishtinë i ka prekur disa nga ata që e kritikuan trajnerin shqiptar për atë humbje në Bullgari. Sukseset e Ballkanit janë sukseset e Kosovës. Kemi 7 ndeshje, 6 fitore, 1 humbje. Unë nuk merrem, por le të merren specialistët me një humbje se nuk po i zë gjumin në dorë, kishte thënë trajneri Ilirdaja pas ndeshjes. E reagimet për këtë deklaratë të trajnerit Ilirdaja ishin mjaft të shumta në emisionet sportive, ndër të cilat disa vazhduan ta kritikojnë atë për këtë deklaratë, ndërsa disa nga ata nisën një debat themashtu nëse trajneri Ilirdaja është trajneri më i mirë shqiptar në histori. Tashun në Kosovë nuk është hera e parë që kritikohen trajnerët që nuk janë nga Kosova, qofshin ata nga Shqipëria apo ata të huaj. Edhe nëse trajnerët tjerë të ardhur nga jashtë Kosovës kanë suksese apo edhe nuk kanë në një farë mënyre, kam përshtypjen se është krijuar një xhelozi nga opinionistët, analistët e futbollit dhe trajnerët në Kosovë. Me të njëjtat situata janë përballur disa trajnerë, sidomos ata nga Shqipëria, të cilët kanë punuar në Kosovë vite më parë, si për shembull Mirel Josa sa ishte te Prishtina, kemi Blendi Shkëmbi sa ishte te Liria e të Ballkanit, si dhe Starovan i cili në një kohë kishte drejtuar Feronikelin. Këta që i përmenda, vërtet nuk është që kanë pasur ndonjë sukses në futbollin e Kosovës siç ka Ilirdaja, megjithatë ata e mbajnë mend mirë se ata edhe në barazimet që kanë marrë në ndeshjet kampionale janë kritikuar ndoshta herë me bazë, herë pa bazë. Në lidhje me këtë çështje, kam kontaktuar edhe me kolegun tim gazetar Claudio Andresën, që vjen nga Shqipëria, është kryeredaktor i portalit Sport Express, për të marrë një mendim nga ai se cili është vlerësimi për Ilirdajën nga Andrej Kufirit. Ballkanin ne kemi parë shumë mirë që mund të fitojë në një ditë shumë të mirë ndaj ekipeve që ka balanca shumë më të mëdha, si që ishte në krahun e Ludogoresit. E pam shumë mirë ndeshjen e dytë. Megjithëse në ndeshjen e parë thjesht Ballkani ishte në momentin më të mirë dhe arriti që të fitonte. Nga këtu dua që të përgëzoj patjetër edhe trajnerin Ilirdaja, që për mendimin tim modest është patyshim trajneri më i mirë shqiptar. E tregojnë vetë faktet. Ka qenë pjesë shumë e ekipeve në Shqipëri dhe gjithmonë ka marrë maksimumin, vetëm te Partizani Tiranës nuk u arritën ato rezultatet të cilat priteshin, por që kishe disa prapaskena, disa gjëra të cilat nuk ishin gjithmonë në dorën e Ilirdajës. Në gjitha ekipet e tjera dihet se çfarë ka bërë Ilirdaja dhe dihet historia e tij me Skënderbeun. Ajo që veçon Ilirdajën është që jo vetëm merr rezultatet mira, jo vetëm që shkon në grupet e Evropës, ka shkuar në grupet e Europa Ligës duke mundur Dinamo Zagrebit. Imagjinoni për një moment tani që një ekip i Shqipërisë të lëri Dinamo në Zagrebit pa grupet e Europa Ligës, që është patyshim një arritje shumë e madhe. Sa i përket kritikave për Ilirdajën, do ta quajmë tepër një pjesë si një pjesë krajnore, pra ndodh shpesh edhe në Shqipëri që nëse ti shkon si një trajner në Shkodër te Vllaznia, kur je nga Vlora apo nga Tirana, do të paragjykojnë në Shkodër. Pra ato do të thonë që si trajner të tjerë shkodranë vendas ose edhe vetë opinioni që okay, duhet të merrni një trajner nga Tirana apo nga Vlora, ku në fakt ne kemi shumë trajner shkodranë që janë të zonës tu, që njofi shumë mirë ambientin, që e din se si e situata, e kanë pasionin më të madh për vendin, për qytetin. Pra duhet t'ja lë këto lloj paragjykimeve, këto lloj kritikave duhet t'ja lë edhe unë kësaj pjesës krajnore më shumë
nuk besoj dhe nuk uroj që të ketë urejtje apo smirë për faktin që ky po vjen nga Shqipëria dhe ne jemi nga Kosova. Tash nëse e shohim edhe me statistika, del se trajnerët që kanë ardhur nga jashtë Kosovës kanë pas suksese më të mëdha ndoshta në futbollin e Kosovës. Në këto 7 vitet e fundit, trajneri vetëm kosovar i cili është shpallur kampion në Superligën e Kosovës ka qenë Bekemi Sufi në edicionin 2017-18 sa drejton të skuadrën e Dritës. Trajneri më i suksesshëm rezulton të jetë Zekria Ramadani, që pas pranimit të Kosovës në UEFA ka arritur të fitojë 3 tituj të kampionit me Trepshën 89, Feronikelin dhe Prishtinën. Pas ti vjen Ilir Daja, që tani po vlerësohet si trajneri më i mirë në futbollin, në historitë të futbollit shqiptar, pra që u shpallur 2 herë radhas si kampion me Ballkanin dhe që tani më është në prag të kualifikimit për herë të dytë me radhë me Ballkanin në fazën e grupeve të Ligës së Konferencës. Për fund, të kthehemi te trajneri Ilir Daja edhe një herë, për statistikat e tij që nga marrja e drejtimit të Ballkanit, ai ka 79 ndeshje të zhvilluar me Ballkanin, ndër të cilat ka arritur 51 fitore, 16 barazime dhe 12 humbje, duke argëtuar kështu në total prej 169 pikëve.